vend gjenë qëtësi në shpirtit. Ky është vestim bytyqi nga Prizreni, i cili që nga fëmiria e hershme nisi këndimin në një mënyrë spontane. Në kohën kur unë kum nisë me këndu, këtë thënja kemi nisë për i fëminisë, po seriosisht edhe unë kum nisë për i fëminisë. Në vitin e tretë shkollës fillore, në fund të orëve, mësuesja muzikës, e ndjera Albina Albashota, na shtike me kënduë, kusht këndon, kusht nuk, edhe kur se haroj, une kisha ndëgjue, sa atëherë as nuk kishim telefona, mi mësu gjonat, sigur se ta shmi që e mësojnë gjuhën, angleze, e mësojnë qënë lindje, thuja se, e kisha mësu këngën, shoqet tua moshatarët këndume nga Fitnit e Reqa, më kishë pas një vesh, edhe atë këngë këndova para mësusës. Nga jo ditë, që ka qenë dita kryesore orientimit të muzikor, sigurisht pak në qeni mirë në të kohë, e gjithë shkolla fillore më ka shkue në fund orës të këndu në festimet të shkollave, të këndu se preashtu i të kujdestarin e klasës i qëtë është gjallë e në vervilen, i cili më ka përkra shumë këtë jami, dhe ka vazhdu kështu me shkollën e mesme dhe një vitin 1978, ku jë marë në Agim, edhe jëmi në kuadru si këngëtar. Po, Agimi ka qenë shumë i vështirë për me hy si këngëtar, me si solist. Ka funksionu kori ku ke pas të mundësi me i shprej ato aftësit e tua. Mirë po, drejtuesi atëhershëm i orkestrës, zotri Petrit Nushi, cilin e përshëndes nga këtu dhe e falenderoj, i kishte hyjnë qef një kongë e Shqipnisë Jugut, dhe një doajen i muzikës, Feta Acipi, një këngëtar shumë i fort, i Shqipnisë Agimi, i kishte marrë me këndu. Mirë po, ai diksioni i Jugut nuk ishë për vokalin e ti. Petritit i met marak ajo kongë që s'po delë, se nuk i përqeke forma, me që se fëtoj gjiganti kongës. Unë isha duke i bëshgu provat edhe po i thëmë, baca Petrit, a mu i thash unë me provu? Nga që e donë të shumë atë kongë, më lejoj, ta provoj. Pa mbaru strofën e dytë, e ndërprejti, tha, vjen nesër më Roma, vjen prova, të shtunën e kemi koncertin, ishin edhe 3 ditë para koncertit. Edhe ishte kjo, ajo hyrja ime, debitimi im në shoshnin kulturatistike Agimi, dhe nga jo ko, sincerisht, nga vitin 1978, unë asniherë nuk jom shkëput për Agimit, vetëm një vjetë kur ka qenë kushtarën. Gjithmonë kam qenë aktiv, edhe sot jom drejtues i shoshnisë. Zërit unik si solist në shoqërinë kulturore artistike Agimi në Prizren, edhe emri i tij e ka bërë më karakteristik për të gjithë. Emri festim ka një histori interesante. Këtë ja dedikoj nënës teme, se unë kum linë me 28 në dorë, dhe në bas të festës flamurit, më kanë gjithë jo flamur emrin, po festim. Jo mi regjistru me 29 për shkak se rrethonat e atëhershme kanë qenë mjaft pa favorshme për popullin shqiptar dhe për një gjatë tillë, për një datë lindjes nështa njeriu është përgjegjë pse ka marrë emrin e qasaj date. Kështu që kjo është ajo historiku i emrit tim. Jo mi lindën në fest dhe festim e ka me emni. E ka qenë gjithmon i lakmushëm me emni e. Sepse, kur shkosha në shkollë, kam qenë zonë si shkërqyshëm. Edhe me një rast, kujdestari klasës, para prindë, dhe tha, prej 36 zonësve të shkërqyshëm e të shëmbullore, kam vetëm një. Ajo është festim bytyqi. Për më speqenë pak, më qenë pak ma sin humor. Di prej aty një njerëzve atë një prindve që kanë 3-4 emne kanë dalë mëse në festima.
Për familjes tyre. Jo, nuk ka pas, ka qenë, për kundër zi ka qenë emën i vlerësuar, nuk kemi pas në qenë, po nuk umronim me emnin kur, konflikt me regjimin, as me njerëz, po si do qoftë, atëre ka qenë një renesanse, kombit shqiptare, poplit shqiptare, drejt emancipimit, edhe duhet bu vlerësuar e po shumë. Tregon se emri i tij është bërë shpesh mollëshere midis tij dhe bashkëshortës. Ka qenë atëherë koha ndryshe tash, atëherë ka qenë dashur me i shkruaj 2-3 parë kputca për më njoftu me një vajzë, ka qenë dashur me shkruaj shumë poezi, shumë romantik me qenë, shumë i përkushtuame, shumë patriotë. A ke qenë aty? Pa, deri dikur një monu me qenë. Sa pa e kputca e ke shkruaj? Nuk e t'i përbjes kërë marru. Shumë. Për përshej që disa po. Si solist i shoqërisë Agimi, ai ka pasur një karrierë të bujshme me plot paraqitje. Vitin 1981, kur filloi rënimi i Republikës Kosovës në format ndryshme të hegemonisë sërbe. Mirë, për në vitin 1978 e kishim një koncert në Beograd, para ambasadës shqiptare. Ishin prezent edhe ambasadori atërshëm i Shqipërisë, Sokrat Plaka, dhe stafi i tij. Edhe aty në mora një mirënjohje jashtëzakonisht madhe për stafit ambasadës e cila më inspiroi që të mirëm me këtë aktivitet edhe në vazhdim, dhe një kohë gjatë, une kam këndu kongën e Shqipërisë jugut, edhe kam qenë njoftë në qytetin e Prizrenit, si kantar i kongëve të Amerikës jugut, i dheshin ata, sepse filloj pak me shtërngu regjimi, dhe ishin, festimi është i kongëve të Amerikës jugut. Kështu që momentet caktume kemi pas mjaft, nuk më i bequ, kemi pas shumë momentet mira, shumë momentet shumë peripeti, shumë aktivitete, sepse një shoshni që ka pas përmi 5.000 dalje para publikut, edhe kanë kalu mbi 5.000 antarë, sigurisht ka edhe momente vështërsie, ka edhe momente krenarie, ka momente piklimis për njerës që nuk jënë sot dhe... Kështu ka qenë kjo periuda ime e kalimi, koha ku kam kalu në shoshni dhe e kam ndërtu si një shtëpi time dytë. Nështë edhe të parë. Në mesin e tyre ka dy këngë të cilat i ka më të preferuara. Shte kohë ke rapin mashkullor. A u dhëmë, për mu kënduë, edhe konga kur të përzuni Turqia. Ishte konga. Edhe unë i kisha atëhere, këto dy konga kanë me që kujtes, ma shumë dhe ku këtu me qina konga, po kur të përzuri Turqia, o qeman, prapa terdi historia, o qeman. Heroje në zemrat tona, o qeman, heroje në zemrat tona, o qeman. Emnin tane mban Jehona, o qeman. Emnin tane mban Jehona, o qeman. Tashmë si drejtori i Shoqërisë Kulturore Artistike Agimi, po hanë se po mundohet të bëj sa më shumë punë për të mbajtur aktive këtë shoqëri të rëndësishme për kulturën tonë.